Të dashur qytetarë, pas 10 muajsh blokad gjatë vitit 2025, në zgjedhjet e 28 dhjetorit të vitit që lan pas, populli i Kosovës foli më qartë se asnjëherë më parë në periudhën e pasluftës. Është obligim i secili subjekt politik e lider partije të sillet në përputhje me atë vullnet të shprehur. Legjislatura e 10 e ka zgjedhur kryesinë e kuvendit dhe qeverinë e Republikës. Ajo tash duhet ta zgjedhë presidentin dhe të shmangë zgjedhjet sepse ato janë të panevojshme dhe humbin kohë dhe mjetet buxhetit Kosovës. Organizimi i zgjedhjeve të reja do t'i kushtonte Kosovës së paku 10 milion euro. Mandej, për shkak të mungesës së funksionimit të kuvendit, do të humbisnim shumë 10 miliona euro të tjerë nga bashkësia ndërkombëtare, ndërkohë që rezultatet e zgjedhjeve të sërishme do të mund të ishin pak a shumë të parafërta me ato ekzistuese. Meqense se problemi kryesor mbetet nevoja për 80 deputet për kvorum të çështja e presidentit, zgjedhjet nuk do të sjellin zgjedhje. Rezultati i zgjedhjeve duhet të pranohet dhe të respektohet, sepse ai përfaqëson vullnetin e qytetarëve dhe bazën e demokracisë. Lëvizja vetëvendosje ka siguruar shumicën e votave dhe të deputetëve, prandaj kërkon që ky rezultat të merret parasysh në proceset politike dhe në vendimarrje. Nëse shkojmë në zgjedhjen qershor dhe lëvizja vetëvendosje me partnerët Guzo, Alternativa e Pakicat nuk i mbërrin 80 deputet, atëherë do të shkojmë sërish në zgjedhje në Vjesht anë Dimër. Kujt i konvenon kjo? Në përputhje me rezultatet dhe rrethonat, unë kam bërë ftesat vazhdueshme për partitë opozitare, sikurse që vazhdimisht kam ofruar edhe alternativa për zgjidhje. Deri më tani pa sukses. Kam bërë ofertë për bashkëqeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Kjo ofertë përfshinte postin e zëvendës kryeministrit dhe 4 ministri. U refuzua. Kam propozuar edhe një alternativë tjetër, ndërrimin e pozitave mes kryetarit dhe nënkryetarit kuvendit, Lidhja Demokratike e Kosovës të merrte pozitën e kryetarit kuvendit, kryetaria aktuale të bëhej nënkryetare, e me këtë rast lëvizja vetëvendosje nuk do të kishte 3 pozitat e larta shtetërore siç ankoheshin deri më tani. U refuzua edhe kjo. Kam bërë një ofertë konkrete edhe ndaj Partisë Demokratike të Kosovës për të zhbllokuar situatën politike. Në këtë ofertë propozova një rokad mes kryetares aktuale Haxhiu dhe përfaqësuesve të PDK-s, ku PDK mund të marrë pozitën e kryetarit kuvendit. Pra kryetaria Albulena Haxhiu të bëhet nënkryetare e kuvendit, ndërsa Bedri Hamza ose Vlora Qitaku të merrnin drejtimin e kuvendit. Ky do të ishte një koncesion i madh që bëjmë ne, që Albulena Haxhiu t'ia liroj vendin Bedri Hamzës a Vlora Qitakut. Mos të harrojmë, 4 veta në vetëvendosje kanë më shumë vota se kryetari i PDK-s. Përveç meje, edhe Glau Konjufca, Albulena Haxhiu, si dhe Hekran Murati, i cili po ashtu ka më shumë vota se sa Bedri Hamza. Ndërkaq nëse e krahasojmë me LDK-n, 10 veta nga lëvizja vetëvendosje janë më të votuar se sa kryetari i LDK-s. Të dashur qytetar, Republika e Kosovës ka nevojë për mbarvajtje të institucioneve dhe stabilitet institucional. Ne kemi shkuar me kandidat nga subjekti ynë kur ndodheshim fare pranë mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit me kandidatin e parë dhe të dytë, vetëm pasi nuk arritëm në një kandidat konsensual dhe vetëm pasi nuk kishte asnjë propozim të vetëm nga ana e subjekteve opozitare. Propozuam kandidatin Glau Konjufca, i cili është njeriu i dytë më i votuar në historinë e Kosovës, dhe doktoreshën Fatmira Mulhaxha Kolçaku. Mbi të gjitha, sërish u ofrua edhe një zgjidhje tjetër, ku vetë zotri Konjufca deklaroi se mund të tërhiqet nëse paraqitet një figurë konsensuale. Pavarësisht kësaj, nga partitë opozitare, sot të asaj dite, nuk kanë paraqitur asnjë emër për kandidat për president, as në takime me mua dhe as publikisht për juve. Ne duhet ta kemi parasysh dhe respektojmë vullnetin e popullit të shprehur përmes rezultatit zgjedhor. Lëvizja vetëvendosje ka 51.1% të votave apo 57 deputet, ndërsa mazhoranca jonë arrin në 66 deputet. Demokracia duhet bazohet në vullnetin e popullit dhe në rezultatin zgjedhor, jo në marrëveshje politike që e anashkalojnë dhe e shkelin atë. Pa respektimin e vullnetit të qytetarëve nuk mund të ketë marrëveshje politike. Ndërkaq qëllimi është të shmangen zgjedhjet e përsëritura dhe sigurohet stabiliteti institucional. Me rezultatin aktual zgjedhor, asnjë parti opozitare nuk ka numrat mjaftueshëm
për të propozuar kandidat për president pa bashkëpunim ato me njëra tjetrën. Kësaj janë bërë oferta për kompromis ndaj partive opozitare, duke ofruar pozita të rëndësishme në institucione me qëllim që të arrihet marrëveshje dhe të shmangët bllokimi institucional. Fatkeqësisht këto oferta gjeneroze janë refuzuar anëse janë shumë të favorshme në raport me numrin e deputetëve që ka opozita. Çdo takim me ta është iniciuar çdo herë veçse nga unë. Thua se Kosova është vetëm e imja. Krerët e PDK dhe LDK po sillen edhe më keq se Fatmir Limaj në vitin e kaluar. Realisht ata nuk janë duke dashur as pushtet dhe as përgjegjësi për veten e tyre. Krejt çfarë duan është që ne dhe unë të mos kem pushtet. Por këtë gjë nuk e vendosin ata. Ju faleminderit për mbështetjen e vëmendjen dhe mirupafshim.